Gjykata e posaçme ka vendosur kalimin për gjykim të çështjes në ngarkim të Altin Hajrit, kreu i grupit kriminal që vepronte në Shijak. Ai akuzohet për 5 vepra penale në lidhje me rrëmbimin dhe më pas zhdukjen e Janprengës në 17 janar të vitit 2020. Hajri do të gjykohet në mungesë pasi nuk është bërë ende mundur gjetja e tij. Për të njëjtën ngjarje, gjykata e posaçme dënoi në 29 shtator 2022 me burgim të përjetshëm kopshtarin e kompleksit Golden, Festim Beshdili, i vetmi personi arrestuar, i cili sipas togave të zeza mori pjesë në mënyrë direkte në zhdukjen e Kufomës. Ky vendim u konfirmua edhe nga apeli i posaçëm në mars të vitit të kaluar. Ndërkohë, vijon gjykimi për Dritan Recepin, Gentian Funiqin, Martin Bletën, Korado Keshtajan, Artan Doçajn dhe Aldo Majnishtën e Geraldo Martinin. Janprenka u rrëmbyen në Kamës për shkak se i vëllai i tij dyshohet se kishte vjedhur një sasi droge në Angli. Për shkak të dhunës së ushtruar në automjetin tip Range Rover, ai humbi jetën në rrugës për në një resort në Shijak, aty ku shihet i pajet për herë të fundit në pamjet e kamerave të sigurisë. Trupi i prengës nuk është gjetur as sot e kësaj dite. Në ambientet e kompleksit Golden, u dërgua Janprenga për të cilin SPAK bazuar në prova filmike thotë se e ka të konfirmuar që është vrarë, pavarësisht se 4 vite pas ngjarjes nuk është gjendur ende kufoma.